tonin edhe momentin kur kam thënë që për ditën e çlirimit me shumë kënaqësi dhe shumë respekt ka thënë që po atje do t'jem. Këtu e kemi edhe të madhin tonë Bacin Muhamet, hajde Bacin Muhamet një minutë këtu, i cili nuk lodhet asnjëherë për me marrë pjesë kudo që kemi dita dhe datat e shënume. Faleminderit Bacin Muhamet, urime edhe ty ditën e çlirimit, i cili në atë kohë vitin 99 nga Amerika ka ardhur në mbrojtje të vendit tonë. Urime festën të gjithëve, ideal suksese edhe tash ty presim. Dy fjalë. O popull jem i dashur. O i ri, knaqnu, zanu, urime, urime, dita e çlirimit nënës Rahovecit, e kombit tonë. Unë e krenohem, Xhelal Hajtin e kom pas shok, ngushtë, se Bajdin Cenën, babën, o, si hoti, jemi gjallë, urime. Faleminderit Baci Muhamet, gjithashtu edhe në emër të kryetarit tonë, urime festën të gjithëve, i cili sonte gjendet jashtë vendit. Urime kalofshit mirë. Faleminderit shumë.